Sezoni turistik i këtij viti në Pogradec nuk do të jetë i shtrirë vetëm në vijën liçenare. Drejtoria e Turizmit pranë Bashkisë së Pogradecit sjell për herë të parë një aplikacion për turistët vendas dhe të huaj. Program ky që ndihmon turistët të vizitojnë paguajt vendet më të njohura të historisë dhe trashëgimisë kulturore të këtij qyteti. Në kuadër të çeljes së sezonit turistik 2023, Bashkia Pogradec, specifikisht Drejtoria e Turizmit, Trashëgimisë Kulturore dhe Rinisë, ka përgatitur disa lokacione të cilë me anë të aplikacionit Wikiloc mund të arrish në destinacione turistike në përmjet markimit të shtigje. Turistët e kanë më të thjesht për të arritur destinacionet e ndryshme, sidomos destinacionet malore, të turizmit malor. Për operatorin turistike Mimoza Shuli, rezervimet në veçanti për muajin korrik e gusht janë të shumta në Pogradec. Turistë që sipas saj vijnë nga shumë vende europiane, madje edhe nga Kanadaja. Rezervimet kanë filluar më herët për sezonin veror, për korrikun dhe gushtin, me turistë vendas po të huaj. Kemi danez, gjerman, çuditërisht ka dhe nga Kanadaja që na kanë rezervuar. Ju pëlqen gatimi, ka gatime tradicionale Pogradeci, ju pëlqen peshku, korani, që është i veçantë për qytetin tonë. Plus që gatimet në Pogradec janë gatime shumë të mira dhe të pëlqyera nga turistët. Bashkia e Pogradecit këtë vit ka krijuar kushte më të mira për pushuesit, të cilët do të frekuentojnë plazhet publike. 30% e bregut do të jetë në dispozicion të tyre me çadra falas nga bashkia. Pogradeci me fshatra turistik Tushemish Delin ka më shumë se 2000 vende akomodimi.